Nga vidja që transmitua pak më përpara, besoj që e keni kuptuar se kush do të jetë së bashku me mua në studion e Star Trend. Të rinj që na bën krenar në qytetin e Shkodrës janë të shumë. Një ndër ato që do të kemi sot në studio është edhe Nicole. Në prezantimin që bëra, unë përmenda vetëm Nicole, por një person të cilin përveç familjes që e shoqëron gjithmonë në çdo aktivitet dhe përveç pjesës së shkollës, është edhe zysha e saj, e cila është Dorina Saraçi. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në studion e Star Trend. Kënaqësia e jashtëzakonshme t'ju kemi në studio, fillimisht për Nicole, një vajzë kaq e vogël në moshë, por kaq e madhe në karrierë. Zysh Dorina, të falenderoj edhe ty që e shoqëron në çdo hap dhe për vlerësimet që japi. Po japim fjalën zyshës fillimisht Dorina, apo jo? Nicole, më fal. Zysh Dorina, besoj që përderisa jeni në studion e Star Trend, shikojmë që në çdo eveniment e shoqëron edhe Nicolin, të ka bërë krenar, apo jo? Atëherë, faleminderit për ftesën. Është gjithmonë kënaqësi për me kenë pranishme në studion tuaj. Gjithashtu ju falenderoj edhe për këto emisione të bukura dhe për vlerat e këtyne fëmijëve të mrekullueshëm të qytetit në rastin tonë të Nicoles. Publiku e ka zbuluar se çfarë profesioni ka marrë Nicole, sepse të kanë parë në videon që unë transmetua, të luash aq bukur. Por çe gjej këtë pasion Nicole për pianon? Pasioni për pianon është i madh normal sepse është gjëja që unë di më bë më mirë. Edhe në fillim të rrugës, unë kam kuptu që më pëlqen edhe du me vazhdu me e bon si profesion. Do shë nuk është mirë, do se e vogët do të pisë pak për moshe. Unë jam 14 vjeqe. Dhe ke aqë shumë çmime, se në diskutime që kishim pak më për para, edhe ndonë se nuk ka që efta përmënd, por është gjyshja Nicole që e shoqëron në çdo rast që ndodhë prapa kuintave që me të vërtet e shoqëron në çdo moment dhe ma që pasion po fliste për çmime dhe me të vërtet, kur më tha që ke plot rreth 30 çmime, më një moment me ta këshu, 14 vjeqe dhe plot 30 çmime, të pak të në 30 arritom, se ndosha ke edhe më shumë. Është një kënaqësi e madhe me marrë çmime, sepse është një mënyrë që me vlerësu punën e artistit përveç koncerteve e tjerë. Edhe kur merr një çmim por merr një satisfaksion shumë të madh, sepse kupton që mundesh me arrit diçka në atë që bën. Unë kam marrë rreth 30 çmime që janë në shtete të ndryshme përveç në Shqipëri, në Maqedoni, në Kosovë, Malezi edhe Itali. Në Itali do të kisha dashur të përmend çmimin e parë absolut në konkursin Pietro Argento në Gioia del Colle Bari, edhe në konkursin Piano Talents në Milano, çmimin e dytë në kategorinë tëmë. Që me të vërtet, zysh, të përmendë është gjithë këto çmime që mos gaboj që në fillimet e hapat e parë të Nicole t'i keqen pransaja, po jo. Si të jep kjo ndjenja që më pak të vlerësosh në vëndet e tjera që besoj është arritje dhe shumë më e madhe? Po, besoj se ashtu si që është një ndjenjë shumë e mirë për Nicole dhe familjen e saj, pa diskutim që është një ndjenjë e jashtëzakonshme edhe për mua si mësuese, sepse Nicole një farë mënyret është ambasadorja, jo vetëm e qytetit, por edhe e punës përbashkët, të sajën edhe timen. Dhe me të thënë drejten, kur një fëmi të vlerësohet nga një juri që me thëmë... Ashtë profesionale. Ashtë profesionale, pa diskutim dhe konkurenca ashtë shumë e fort. Atëherë, ti njësh mirë edhe thu, okej, vazhdo se e në rrugën e drejtë. Unë do atë di momentet që ke parë Nicole që në momentet, pra që në fidimet e saj, që e vogël që tashmë është rritër dhe është bërë një vajzë mjaftë e mrekullueshme, më kënaqë kur e shoh, them sinqerisht, është shumë e mrekullueshme, përveç talenti dhe tash shikosh të jep një kënaqësi të jashtëzakonshme, si ishte impakti i parë? Në të vërtet që në momentin që mund të themi e kishën atë klasën tënde, e vërejtë që ka diçka më të veçantë ndoshta? Atëherë, unë e kam thënë në çdo intervistë, Nicole është një fëmijë jashtëzakonshëm. Përveç se është një fëmijë jashtëzakonshëm, është një vajzë, do të thosha pak larg trendit të moshatarëve të saj, sepse nëse në këtë moshë, sidomos klasa e 8, klasa e 9, në thojza, fillon njeriu pak me kalu noshta edhe nga rruga e keqe, nga aventurat e moshës,
Për Nicole është një gjë shumë e lartë. Është një fëmijë shumë serioz, është një fëmijë jashtëzakonshëm dhe me gjitha është një vajzë që zbaton me përpikmëri çdo detyrë që i jepet. Fillimet janë, unë nuk e di se sa jeni ju ndjeni kur fillon një fëmijë instrumentin e pianos, po shumë prind që janë prezent ose dëshmitar në këtë histori të jetës, duket sikur nuk arrin kurrë për me ba, sepse fillon me gjana krejt vogla, edhe përfundon të këta që mundet me lujt një kolësat. Dhe a që vogël në mosh, imagino pas ca vitesh, ne po themi gjithmonë mendojmë më të mirën, dhe duke pasur që është fillimi i mbarë, thonë gjysma e punës është një shprehje që e përdorin. Absolutisht, dhe këtu dosha... Nëse që shmime do t'jenë shumë të shumë ta. Pa, diskutim, dhe këtu dosha me shtu edhe diqka. Në fillim e fillon si me gjdo fmi zanatin, dhe me thanë, linjen e të mësumunit, po thonë, atë një fmije, por kur ti shef, masanë, që ja i fmi, blun shumë ma tepër, atjerë fillojnë edhe eksperimentimet. Dhe ne, në fakt, gjithmonë ja kena dalë. Nicole nuk ka lujt kur vepra të moshë vetë, absolutisht. Gjithmonë ka lujt... Pra kanë qënë edhe një sfit, duhet të pranua, një sfit dhe jasë absolutisht, absolutisht. Dhe me thanë, Nicole gjithmonë ka kenë jo një, po disa hapa para fmive tjerë. Me programin. Pra, që në programet, që ndoshta e shpeshej dhe keni testuar, dhe ja ka dalë? Pa diskutim. Qysh në përzgjellin e programit, bile shpesh herë kam pas ato dilemat e mija, sepse ishte edhe ma e vogël, se tashti nuk më banë ma për shtypje fare, Nicole më duket sikur nuk ashtë 14 vjeqe, por sikur ashtë 24. Dhe pa, më vërtet, ashtë... këtë sa po doja të thoja, ke menduar që ndonjë herë, mos vallë çfarë po i bëj kësaj vajzës, gjithmonë ja ka vlerëtur për pozitive, po ndoshta në ndërgjegje shpesh herë tënde. Absolutisht. Ato kanë vetëm klasë të parë, në klasë dytë kur unë e kam testu, masanej ka kanë gjithçka, domethënë krejt e sigurt që ne do t'ja dalim. Ja, dhe për kët besoj se flasin edhe çmimi. Sa orë kalon Nicole në piano? Mos të thuaj gjithë ditën përveç pjesës kur jam shtu. Jo, deri gjithë ditën. Nuk ka hiç në atë zonë. Përveç mësimit orëve që bajnë shkollë me zyshen, rreth 2 orë. Pra, pas ditën gjithmonë, po, mu theme, e kalon në piano. Po, edhe detyrat e shkollës të lënë vetë përgjishme. Dhe pak më përpara që ke marrë mjaft çmime, ndoshta për një artist ose për një profesion që ka arritur shumë vlerësime, ndoshta janë si ato lishtat e dorës që janë gjithë barabartë, por cili ka qënë a i vlerësimi që Nicole me të vërtet është ndjerë ndoshta është mahnitor? Mune me përmenda dhe çmimin absolut edhe çmimin Lola Gjoka në konkursin EPTA në Tiranë, që ishte një në çmimet më të rëndësishme në natën finale. Edhe ky ishte një çmim që ishte tepër i rëndësishëm për mua. Po edhe çmimet e Italisë kanë një vlerësim i madh, të mendu që për shembull në Milano ka pas konkurrenta prej 33 shteteve të ndryshme të botës, edhe me marrë çmimin e dytë nuk është pak. Ose në Bari, që ko ka në qmimi absolutë. A që më pak kur jetë dhe jashtë vëndi, që ka vështërsi qoftë pjesa gjuhës, qoftë pjesa që duhet të ambientohesh, por besoj që shpeshherë, mund themi artistët dhe shkodrës dhe të rinë, me të vërtet edhe vlerësojnë, pra që të thonë edhe mirë pritin atë vënda, po jo? Po, mirë pritin, sepse juria është e drejtë, edhe një juri që e dënë artistin, e dënë Po asë parasysh se qëfar nacionalitetit ka, ose a është prej ati vënd ku organizohet konkursi. Zyshdorina, Nicole doli tek një qeshtje mjaft interesantë dhe unë nuk mund të nashkaloj pa ndalur pak, sepse të jesh një mosh ka që të re dhe përmondi pak pjesën e vlerësime që tha, pra do të përmond vetëm një cita që tha, vlerësimet janë më të dejta, që do të thot, pra, edhe pse është një moshë kaq të re, e ka vërejtur atë problem që shiko se mundi duhet vlerësohet, pra mundi dhe puna që duhet bën duhet vlerësohet me ndëshmëri dhe jo pa qëndin ka që vogël në moshë, por një detaj mjaft interesant. Shiko, këtë pa tjetër që Nicole duhet me vlerësu, sepse si thoi një farë mënyrët e kam i shpatullat veta, atë që shkon e banë në për konkurse, sa është një përgjësi jashtë zakonisht e male, ashtu si kurse momenti ose të rëzon, ose të qënë aty ku e kanë që Nicole, sepse për këtë është e vështirë arti, sa është gjithë që në kohë reale, pra nuk është me montazh, dhe unë do të shtoj edhe diçka tjetër, që Nicole
është e vogël dhe nuk mundet me thënë për vedi. Në qovë se në Itali, po marrim shemull, ku ishte në Milano ose në Bari, ku mori absolutin, do të kishin ken edhe një fëmi si Nikol, noshta nuk e kishte pas fatin për me marrë Nikol çmimin e parë, por kjo do të thotë që Nikol ban një diferenci jashtëzakonisht male, që në një vend huj, arrin me rëmby atësoj çmimit. Dhe kjo duhet për me u... Pra, për me u... Nuk janë të vetëmi të shqiptarë dhe konkretisht Nikol, sepse i kemi parë në këngë zysh, por relativisht në instrumente mas sa janë bërë, ndër tani nuk kam dëgjuar të rëmbesh çmimin e parë. Do shta edhe gaboj, ju kërkojnë ndjesë atyre që e kanë marë, por një mosh, po e theksoj fat, një mosh kaq të vogël, që do të thotë... E vit ka kënë 3 kur e ka marë. Edhe një vit më e vogël, pra që ka qënë 3 Dhe ndër një eksperiencë tjetër jashtëzakonshme që mos gaboj, ka ndodhur vetëm këto ditë më përpara, është një eksperiencë tjetër që po ja lën Nikol ta thonë më madh pasionin e saj. Atëherë, përveç konkurseve që i përmendme edhe masterclasset janë pjesë e rëndësishme jetës një artistit të ri edhe në moshë, do të them. Ky masterclass ishte një eksperiencë ku kishte nxënësa prej ton botës, edhe mësuesa prej shoqatës e jepta, prej Rusijet, Gjermanijet, prej Korejet, ko kanë një profesor italiani e tjerë, në më thonë. Non profesorat nëshë me bëmë më stekres. Me qëfar profesua Nikol atje? Unë atje me... Me qëfar... Pjesën e lojtisë pjanë, qëfar gjanë, qëfar zgjulli vepra? Pjesë klasike, kam lujt sonatën apasionata Beethoven. Një detaj që më falë që po ndërhyrë, luan Beethoven, pra që do thot, e masa kam dëgjuar është edhe një, dhe më thonë, është pjesa më e vlerësuar, më themi, edhe jashtë vëndit. Nuk e di, a mund tjetë ky zhanër i vështira, apo për Nikol nuk ndërshon gjëzish? Unë thash, Nikol bluan gjdo gja. Bluan gjdo gja, e kalon gjdo fazë. Dhe eksperienca, jo, të ndalim, se ndërhyjmë pak sa, por nuk mund të kaluar këtë detaj, sepse ata që e dëgjojnë dhe njohin, e din që ka dhe vështërsit e jashtë zakonshme. Eksperienca jame ishte nuk, e mrekullueshme, si më thonë, por fjallët e profesorave atje nuk është se kanë një ndryshim, nuk është se, nuk është se pianistat shqiptarë që po përmendëm, kanë ndryshim prej aty në jashtë, pra nuk jena një nivel ma poshtë. Edhe fjallët janë zakonisht detaje shumë të vogla, edhe mënyra e mësimdhënies tyne thjesht është ndryshe prej profesorëve shqiptarë. Ndryshon pa pak sa stili, por po flasëm vetë të njëjtën më thon. Ishin the të rinë nga të gjithë vendet e botës, pra që do të thotë edhe këtu ka qenë edhe një vështirësi tjetër plus më e madhe për Nikolin, pra që do të thotë të jesh nga shumë vende të tjera botës, ndërkohë pra bashkëshmirës Nikol shoqërojnë gjithmonë edhe fotot nga aktivitetet e ndryshme për të treguar që kjo vajzë ka punuar, punon dhe vazhdon të punojë. Zyshdorina, dalimi pak për të rinë dhe kryesisht eksperiencat që japin në qytetin e Shkodrës. Kontributin tua, jo vetëm tëndin personalisht, por të gjitha zyshave që merën në çdo lloj zhanri, qoftë piano, kitare, të këtij lloji, aq më pak të shkollës Prenk Kjakova, tashmë fatmirësisht e dim, jo vetëm nga vlerësimi i nxënësve, por edhe nga eksperienca juaj që e ka treguar këtë gjë. Mundësia që ju jepen në qytetin e lindjes. Kur përmend fjalën mundësi, duhet të them edhe po ta themi përveç promovimit në media, ndoshta organizimet më të tepërta, a mendon se mungojnë në qytetin e Shkodrës? Tashti për hir të vërtetë se Nikol kuptohet edhe mu, na kanë mbështet vazhdimisht, qoftë drejtoria e shkollës me sallën, po ashtu edhe bashkia, biles Nikol mendojmë tashti së shpejti për me bërë një recital, sepse e kena mungu skenës të është 2 vjetë, sepse Nikol është mësu që në gjdo fund sezonit, në qershor, ose kena realizu një koncert recital, qysh në moshen 10 vjeqare ka fillu këtë punë. Dhe përsa i përket mështetjes nga ana e institucioneve që janë Shkodër, nuk është se nuk në kanë mështetë, është shumë e vërtet që në kanë mështetë, sepse salat në fund fundit
Na jep ose bashkia ose shkolla, pa diskutim. Ashtu edhe artistët janë, po edhe media. Më falë që përmë dyrë, ku bëth, nuk po të them thjesht nga mështetja thjesht të bëhet një recital të lirot salë, sepse ajo është përmendimin tim, ajo është për dëtyrë. Të lutem mështetjen tjetër, mos e përmend, mos e përmend, sepse... Unë po flasë, jo, dua ta përmend, sepse kur bëhet fjala për të rinj, nuk të di, unë do të shpes aq fort më aq sa mundem. A çdo gjë në sajt familjes, absolutisht. Detyrimisht këtë e di, por kur bëhet fjala, sepse ne jemi mësuar, ndoshta kjo gjallë pak sa rëndon, kur i vlerësojmë vendet të tjera të botës, qoftë edhe të Europës, pastaj kujtohemi që në vërtet kjo është shqiptare. Ta themi në gjuhën tonë të përditshme, kjo qen ka siç thon të vjetët brumioni, pra është prodhim të dal nga duar, pra për këtë mbështetje, është gjevahir, shumë mirë e the. Për këtë mbështetje kam fjalën unë zysh. Tashti unë nuk di që me të thanë, për këtë mështetje unë kam folë edhe në rasit e tjera, kur ma shdanë mundësia për me folë. Unë nuk e di se si janë me bugjete ose me diqka, po unë do të kisha dash me i sensibilizu se gjdo fmi, mirë, okej, okay, ashtë ajo, si me thanë, mështetja morale. Okej, okay, atë nuk diskotohet. Po, kjo ashtë fmi, noshta e ka një dëshirë edhe një anë materiale për me e pasë. Po, nuk e di, po një, kjo ofte edhe një liber, thjesht në shenjë mirë njohje, plus kësaj që ky fmi që është ambasador, që përqen kulturën e një qytetit... Më faqëso në vëndin shqiptare, ku ka më bukur? Absolutisht, nuk po shkoj ma shumë se Shqipnia është e malë, noshta mund kete edhe fmi tjerë dhe ne po thona në rang vendit, këtu ku jena, dhe besoj se duhet për me kryu një loj mundësie që këto fmi me marë një loj suportit financiar për me shku aty ku shkojnë dhe na përfaqësojnë qytetin, pastaj edhe më gjatë. Për mendimin tim, përveç suportit financiar që është i detyrueshëm, që fatmirësisht pjesa më e madhe e artistëve e kanë siguruar nga familja, ekziston ka shumë lloje mënyra të tjera dhe në vende të tjera që mund të operohen edhe konkretisht në qytetin e Shkodrës. Dalim për shembull tek pjesa e kulturës, ku fare mirë në këto organizimet e vazhdueshme që bëhen, ku ka më mirë një vajzë që vlerësohet jashtë, mos të jetë kryesore edhe në vendin. Organizimet nuk mungojnë në qytetin e Shkodrës, po shpesh herë ndoshta nuk janë personi dur për ta thënë, ndoshta ju kërkoj edhe ndjes, por gjuna mos vlerësohet dhe mos jepet prapë, mos promovohet, ta them më qartë. Du me thanë edhe një diçka tjetër shumë të rëndësishme, që ky fëmijë që vazhdimisht vetëm për mirë është përmend në televizion, në qytet, në shkollë. Unë ban shumë për shtypje kur janë koncertet e fund vitit, një kohë që Nikol ka gjithmonë vepra për me paraqit, po si se ftoi makare dikush për me ba koncertin e mall të qytetit. Dhe unë i baj thirrje atyne që organizojnë këta koncerte ose këta evenimente, nuk e di se si funksionon, por nuk duhet lanë harres një fëmi i tilë se përvec se ta nëron koncertin, nuk ban gjatë tjetër. Unë besoj që një rolin e kanë deruar eksperienca e arshvëndit, dhe t'jeshtë sigur të dashur, nuk ka pse ndjet as pak në atë kuptim thojza në vlerësuar, për kundrezi, për mendimin tim duhet të japë motiv, kurajo që të punosh fort. Për mënda pak më para që një mbështetje i jashtëzakonshme për juve ka qënë edhe familja. Ne ja vlen ta përmendim sepse Nikol të tillë nga një familje sinqerisht edhe artistësh, ndër të është edhe babaja, apo jo Nikol? Po. Baba jem është këngëtar. Që e përshëndesim. Edhe normal që duhet të përmend mbështetja familjes, sepse mbështetja jo vetëm financiare, por edhe morale, sepse më shku dikun një vend jo shtetit, është e gjitha, si më thonë, pesha të ti, edhe për mua është një përgjegjësi, dhe më thonë që duhet me thonë më të mirën të tonë, se... A që më pak për Nikol shtehet me sukses, ja oke, okay, këthyrë gjithë, ja oke, okay, shpërblyrë gjithë atë mundin që bëjmë, kështu që ti vazhdo vetëm të punosh, sepse e ke shpërblyrë. I ka disa lek borgjë me i fjallë, sepse janë ta në finanzi. Do ja këthej me kalim në kohë, sepse kur rikthehet me çmime, ky është shpërblimi i zemrës më i madh që mundesh të arrish. Vetëm puno fort, sepse kush punon këtë jetë, mos herët vonë ka për të arritur. Shpërblimin e merr. Ndoshta unë kam atë merakun që mos Nikolit na marrin në vende të tjera, dua ta mbajmë fort këtu që të na bëj krenar ne një herë. Ke pasur ofertë të tjera raste?
Oferta, nuk mundem të them, por shkollat jashtë mendoj që I mirëpresin artistat, por unë mendoj që paktën universitetin se është larg. Normal që do ta kryej dikun jashtë, do të them. Pra ke munduar që ta vazhdosh rrugën tënde jashtë vendit. Normal është herët për me përcaktuar vend edhe Të flasësh për ëndra, asnjëherë nuk është gabim. Ëndra që ju I keni realizuar. Ka pasur Nikol ndonjë idhull ose ndonjë mbështetës që ke dëshirë ose ke pasur dëshirë gjithmonë të ndjekësh rrugën atij personi që ju vendoshta në ato videot në YouTube ose klikimet e ke parë vazhdimisht ose në rast të ndjekës ose je akoma e vogël apo ke ndjekur atë modelin tënd dhe thjesht kanë ardhur gjërat natyrshëm. Idhull specifik nuk mundem të them, por në përgjithësi ëndra një pianisti është me lujt skena të ndryshme të botës edhe me bë koncerte gjithkund, do të them. Edhe kjo është kryesorja. Për video në YouTube unë më I shumë, por kam qejf që jo me bë atë çfarë bëjnë të tjerë. Thjesht mu mbështeta, ja, dhe të kesh modelin tënd. Jo me kopju. Pa. Pikërisht, pra, të kesh modelin tënd. Jo, nuk po flasim thjesht vetëm për kopjim, sepse ka shumë të rinj që fillesat ndoshta ndjekin një model, por pastaj mund të krijojnë atë modelin e vet, atë gjenër e vet që ndoshta edhe mund t'ja të I kaloj. Zysh, Dorina, mund të ketë shumë të rinj të cilët përveç pjesës së pianos, të cilat kanë pasion. Pjesën, por ndoshta e shohin paksa edhe me skeptizëm. Në të vërtet, do të flasim pak sa cilat mund të jenë edhe vështërsit e të pasit së këti profesioni. Atëherë, unë jam një prej prindve që I fëmijët e mi I kam qu jashtë, po kështu edhe Nikola është target për me shku jashtë, pjesa tjetër nuk ka koment. Nuk ka koment? Ja. Po në duhet nga të smoj pak sa, në kuptimin gjithë mund të mirë të fjales. Pra që do thotë të hysh ti profesionin, gjithmonë do të mendosh me pjesën... Ti hysh jo vetëm këti profesioni, po gjdo profesionin, Shqipni funksionon me shumë vështirësi. A që ma tepër profesioni jonë? Juve mendoni që nuk vlerësohen atë sa duhet? Na jena një rast që nuk vlerësohen atë sa duhet. Pra gjatë gjithë karrierës të dhe të mësimdhënjes, e ke vërejtur që qalon t'i shka ndoshta? Tashi, unë thashe dhe jerë ma mirë është mos me komentu ma, Jo, më mirë është të temi, përka që është bukuria emisionës të starë të temi. Sepse, dhe me thanë, ju keni për para jush një fmi që merë qmime në vendet në ryshmet botës, jo vetëm, edhe në Tiranë, nuk diskutohet, dhe vlerësimi, një përmenë edhe pak ma për para, se kush ishte vlerësimi përveç faleminderës shumë biles një sale që na e ofrojnë, vlerësim tjetër nuk ka. Por që detyrimisht përveç ndoshta një mënyrë, jo ndoshta, por bje dakord edhe me vendimin tënë, sepse përveç pjesës ekspozimit që matë sa mundimi ndoshta në media, por edhe pjesën që vërtet duhet të punuar. Ndoshta po del paksa që të themi në askujt, nuk po I themi të ikëm, thjesht po të regojmë realitet dhe të vërtetën. Kur thua të vërtetën? Janë të dokumentume të gjitha, nuk më mërmenje se një person vjen e thot këtu gjanat pa vërteta. Të janë gjana shumë të vërteta që Nikoli ka fitu me shpatullat e veta. Qëllimi është mos t'i bëjmë reklam asaj që nuk është. Absolutisht. Kjo ndoshta është edhe pjesa... Pastaj përsa I përket vlerësimit, përderisa fëmia ka me kenë target I shkollave europiane, shpresoj që atje t'i përjet marë kudo që të shkojnë. Nikoli, si isha përmendi pak më përpara, që ke në plan të afër, mos gabohoj, të kesh edhe një recital të tëndin, po tashmë do t'jetë në bashkëpunim edhe me babajnë, apo jo? Po, në zbulove paka shumë një si surprizë, sepse do t'ketë një bashkëpunim me babën, dhe do t'jetë koncerti I 4 recital që bëjnë, pas një pushimit, po thona, një vjeqar. Pas eksperiencës dhe të ndë jashtë vëndit. Se vjetë kam pas gjithashtu një masterclass tjetër në Gjermani, edhe një eksperiencë shumë e bukur. Edhe recitali do t'jetë
Shumë shpejt. Mirë, nuk po të ngacmoj më tepër sepse përgatitje si për. Nuk dëshirojmë ta zbulojmë sepse unë juftoj, ndoshta është pak sa herë, por mos gaboj, ndoshta nga viti fundit apo jo, fundi vitit do të jetë organizimi apo jo. Edhe më. Unë po premtoj ndoshta malë sa mundsi kemi që do të ndjekim, do të kemi përsëri në studio, edhe pse jo, bëni pjesë aktiviteteve të tilla, ndoshta ato kohë që mund t'ju duken keni lirshëm ku ka më mirë të shkosh të dëgjosh një vajzë kaq të talentuar që është vlerësuar me çmime jo vetëm në Shqipëri dhe jashtë vendit nuk ju kushton asgjë përveç se merrni kënaqësi. E kam thënë mirë apo jo? Unë ju falenderoj jashtëzakonisht që ishit në studion e Star Trend në rast se keni dëshirë për të thënë diçka qoftë Zysha, qoftë edhe Nikol, jeni të lirshëm çfarë do lloj mesazhi, falënderimi. Po ja lë ju të zgjidhni. Faleminderit për ftesën edhe që në radh parë edhe asnjë falënderim tjetër përveç familjes së Zysh për punën që bën në përditë, nuk lollet kur, domethënë me mua. Zysh, unë ju falenderova në fillim. Faleminderit Nikol që nuk ma hell mundin poshtë. Edhe kishte falënderime më e bukur, sepse besoj që e gjithë mundi jot kur lërsohet në çmim, dhe aq më pak kur është një nxënës, besoj që kjo ka arritur edhe arritja më e madhe, apo jo. Faleminderit edhe një herë, Nikole dashur, të uroj jashtëzakonisht suksese, të vish përsëri në studion e Star Trend, vetëm me çmime nuk ka rëndësi brenda apo jashtë vendit, rëndësi ka që të ndihesh ti mirë dhe të punosh fort. Faleminderit. Ndërkohë, ju falenderoj edhe juve miqtë dashur që na keni ndjekur deri në këtë moment, së bashku do të shihemi për datën tjetër. Faleminderit që qëndroni gjithmonë në shoqërinë e Star Plus. Mirupafshim.